Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryetari i VMRO Dëpëmnes dorëzoi në kuvent projekt ligjin për riorganizimin e qeverisë dhe për këtë kërkoi mbështetjen e të gjithë deputetëve. Histira Mickovski deklaroi se për riorganizimin e qeverisë parashikohet që të riorganizohet një numër i caktuar i ministrive. Në të parashikohet mes të tjerave krijimi i Ministrisë së Ekonomisë dhe Punës, ndërsa Agjencia për Sport nuk do të ekzistojë më, por do të krijohet një ministri për sportet. Një ministri e re është dhe Ministria e Administratës. Me këto ndryshime do të realizojmë atë që kemi premtuar gjatë fushatës, të përmirësojmë standardin e qytetarëve, deklaroi Histra Mickovski. Qeveria e re Maqedonisë së Veriut pritet të miratohet një ditë përpara afatit. Gordana Silenovska Davkova pritet t'i ofrojë mandatin për formimin e qeverisë së re. Kryetari të VMRO Dëpëmnes Histra Mickovski 24 orë përpara përfundimit të afatit ligjor. VMRO pritet të arrijë marrëveshje përfundimtare me koalicionin Vlen në 3 deri në 4 ditë të ardhshme. Afati për dorëzimin e mandatit përfundon të premten më 7 qershor, kur denis afati 20 ditësh për formimin e qeverisë së re. Arben Taravari nga koalicioni Vlen konfirmon arritjen një marrëveshje për bashkëqeverisje në ditët e vijim. Ai thotë se i vjen mirë se pas 22 vitesh, vendi ka pasur një ndryshim të plotë qeveritar. Taravari është i sigurt se kjo përbërje qeveritare do të nisë negociatat me Bashkimin Evropian dhe se ato duhet të nisin përpara miratimit të kushtetutës së re. VMRO DPMNE, koalicioni Vlen, televizia SNAM janë ende duke diskutuar për formimin e qeverisë së re. Ndonse jo zyrtarisht është bërë ditur ndarje e posteve. Në ndarjen e posteve ministrore, koalicioni VMRO si fitues i zgjedhjeve pritet të drejtojë rreth 13 poste ministrore. BD bëthire për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Për Arbër Ademin nga BD, tha se gati 50% e legislativit është harmonizuar me atë të Bashkimit Evropian. Sipas tij është e qartë detyra dhe se nuk duhet të gënjen vetveten me gjërat të tjera. Vendi duhet të miratojë ndryshimet kushtetuese në mënyrë që të vazhdojë rrugën drejt antarësimit të plot në Bashkimin Evropian. Detyra është e qartë, ndryshimi i kushtetutës, deklaroi Ademi. Bllokohen punimet për ndërtimin e dy autostradave në Maqedoninë e Veriut, pjesë e korridorit 8 dhe 10 nga konsorciumi turko-amerikan Bechtel dhe Enka. Fillimisht shkak janë bërë pronarët e tokave që do të shpronsohen pasi janë të pakënaqur me vlerësimin e tyre, ndërsa vetë kompania po përballet me mungesën e fuqisë punëtore. Dy autostradat, njëra në pjesën perëndimore të vendit nga Tetova deri në Qafthan, në kufirin me Shqipërinë dhe tjetra që lidh qytetet Prilep dhe Manastir, janë me një gjatësi për 109 kilometrash. Kosti i realizimit të projekteve arrin në 1.3 miliard euro, ndërsa afati i ndërtimit të tyre është 57 muaj apo deri në fund të vitit 2027. Rajoni. Ministri i Drejtësisë së Kosovës Albulena Haxhiu mbron kreun e grupit të deputetëve të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila pas publikimit të bisedës telefonike me kriminalin serb Milan Radojčić. Sipas Haxhiut, kjo situatë është përpjekje e tërheqjes së vëmendjes nga dështimi për rëzimin e qeverisë Kurti. Pra një opozit që një terrorist që ka bërë sulm terrorist në Republikën e Kosovës, asnjëherë nuk po kërkojnë që Serbia ta dorëzojë atë, asnjëherë nuk kanë kërkuar nga partnerët ndërkombëtar që t'i bëjnë presion Serbisë që t'i dorëzojë terroristët, jo vetëm Radojčićin, por edhe të tjerët që kanë kryer sulme terroriste, tash pas kanë kërkuar hetim ndaj Mimoza Kusarit. Unë mendoj që kjo është një përpjekje për të larguar vëmendjen nga një dështim spektakular që e patën për rrëzim të qeverisë apo për shkuarje në zgjedhje. Kritika pati për opozitën në mungesën në arritje si një marveshje për të shkuar në zgjedhje. Opozita duhet jetë bashkuar, por ju e keni parë, njëra kërkon të rëzim të qeveris, tjetra dorheqet qeveris, tjetra shpërndarje të kuvendit. Ne kemi thënë që të gatshëm për zgjedhje jemi kurdo që ata dëshirojnë, mirë po, ne konsiderojmë që ata duhet jenë të përbashkuar në kërkesat e tyre. Prandaj unë shumë më tepër si kërkes për ta zhvendosur momentin diku tjetër, pra si që përmenda nga dështimi i tyre. U shpreh Albulena Haxhiu. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti mohon përplasjen me presidenten Vjosa Osmani dhe njofton se ka bashkëpunim të ngushtë me të. Pas interesimit të gazetarëve, shefi i qeverisë në Prishtinë pranoi se kanë dallime dhe diskutime, por jo që këto të jenë pakalueshme. Ne kemi bashkëpunim të ngushtë, kjo nuk do të thotë që edhe me kërë parlamentarin Konjufsa, edhe me ministrin e jashtë me Gërvolla, edhe me presidentin Osmani, nuk kemi pasur diskutime, nga njëherë dalime, por nuk besoj që ka të tila të se tjetë pati i kalueshme apo që bëhen të lëtë. Kreu i ekzekutivit foli edhe për një vjetorin e masave nga Bashkimi Evropian, kur ti konsideron se vonesat për eqin e këtyre masave ndërlidhen me zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Heqja këtyre masave ndëshkuese, që po vënohet,
ka të bëjë më shumë me dinamikat e brendshme të Bashkimit Evropian dhe sidomos me faktin që janë në fushat zgjedhore tash për zgjedhjet për Parlamentin e Ri Evropian që mbohen me datën 9 qershor. Rezidet në krye të gjykatës kushtetuese të Kosovës, Gresa Caka, vendimi është marrë në seancën administrative nga gjyqtarët e kushtetueses. Në seancën administrative të mbajtur më 5 qershor, gjyqtarët e gjykatës kushtetuese të Kosovës kanë rezidetur kryetaren aktuale të gjykatës, Gresa Caka Nimani, për një mandat të dytë në krye të gjykatës kushtetuese, thuhet në njoftim. Mandatin e parë në krye të kushtetueses, Caka Nimani, e kishte filluar më 17 prill të vitit 2021. Ajo është dekretuar si gjyqtare e gjykatës kushtetuese të Republikës Kosovës më 30 dhjetor 2015. Departamenti Amerikan i Shtetit u bën thirrje autoriteteve në Beograd për një proces të rregull gjyqësor ndaj shtetasve të Kosovës të arrestuar me pretendimin për krime lufte në vitet 90. Një zëdhënës e Departamentit Amerikan të Shtetit reagoi pas kërkesës për të komentuar ndalimin e shtetasit të Kosovës, Tefik Mustafa, nga autoritetet serbe në një pikë kalimi kufitare mes Kosovës dhe Serbisë në Merdare më 1 qershor. Një gjykatë në Beograd ka marrë vendimin ndaj tij për paraburgim prej 30 ditësh. Zëvendës kryeministri i Serbisë Ivica Dačić tha më 1 qershor se Mustafa dyshohet se në cilësinë e anëtarit të ushtrisë shlirimtare të Kosovës është përmendur në përdeklaratat e dëshmitarëve si pjesëmarrës në rrëmbimin e tre zyrtarëve policor. Ministria e Jashtme e Kosovës e ka konsideruar ndalimin e Mustafës si arbitrar dhe ka kërkuar ndihmën e faktorit ndërkombëtar për lirimin e tij. Kandidati Albin Kurti fiton zgjedhjet në Luginën e Preshevës. Ardita Sinani nga radhët e Partisë për Veprim Demokratike Shaib Kamberi shpalli fitoren në zgjedhjet lokale të Serbisë që u mbajtën të dielën në mbi 80 komuna. Shqiltarja politike në zyrën e kryeministrit të Kosovës arriti të sigurojë afro 4000 vota, ndërsa Alternativa për Ndryshim nën udhëheqjen e ish-kryetarit Preshevës, Shqiprim Arifi, rreth 2900 vota. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Sinani cilsoi një fitore historike për komunitetin shqiptar në Luginën e Preshevës, ndërsa kryetari Alternativës për Ndryshim shpalli fitoren në Bujanos. Arbër Pajaziti fitoi rreth 3371 vota, shumicën për qeverisur për 4 vite të ardhshme. Nga ana tjetër, Partia Përparimtare Serbe, presidenti Serbis Aleksandar Vučić fitoi bindshëm në shumicën e qyteteve përfshirë dhe zgjedhjet e përsëritura në Beograd. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri italiane Giorgia Meloni vizitoi dy qendrat e pritjes e migrantëve në Shëngjin dhe Gjatë në krah të kryeministrit të Shqipërisë. Në konferencën për shtyp mbajtur me këtë rast, Edi Rama kërkoi edhe një herë të sqaroj se marrëveshja me Romën nuk ka patur përsynim për fitimin monetar. Përgënjeshtroi edhe një herë akuzat e ngritura nga një media në Itali për lidhjet e qeverisë shqiptare me grupet kriminale. Duke situar kreun e prokurorisë posaçme shumë të nderuar, nuk mund të themi që në këtë vend ekzistojnë struktura të cilat u ngjajnë organizatave mafioze të llojit Cosa Nostra, Ndrangheta, Camorra apo Sacra Corona Unita, sepse grupet e kriminele shqiptare nuk kanë një hierarki të tyre dhe veprojnë në rrethe të ngushta familjare apo shoqërore. Tarama duke nënvizuar krenarinë e Shqipërisë për të ndihmuar Italinë në përballimin e çështjes së migracionit. Dhe nuk mund të mos e shfrytëzoj këtë rast për të shprehur trishtim për vetëm gjysmë të vërteta, të cilat janë thënë në mediat italiane, përfshirë këtu shërbimin publik italian, mbi Shqiprinë. Me qëllimin fare të qartë për të hedhur balë të pikë të vend, për të sulmuar marrëveshjen mes dy qeverive, marrëveshjen e bashkëpunimit në luftën kundër migracionit të paligjshëm. Falënderime për Shqipërinë pati edhe nga kryeministri italian Giorgia Meloni. Ajo i bashkua mesazhet të kryeministrit duke i quajtur sulmin e Rai 3 fushat denigruese të pameritur. Sipas Melonit, qinjestra nuk ishte Rama, duke lënë të kuptoi se ishte ajo, dhe gjithë fushata ishte pjesë e luftës së brendshme italiane në kuadër të zgjedhjeve për Parlamentin Evropian. Shkarkimi i kryetarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë Alfred Balla në mbledhjen e këtij institucioni për kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka ndikuar në besueshmërinë e sistemit të drejtësisë. Gjatë fjalës së mbajtur në Komisionin e Ligjeve, Bardi deklaroi se prania e Alfred Ballës në proceset e rëndësishme gjyqësore në kushtet e pazgjithshmërisë ka cënuar rënd besimin e publikut dhe integritetin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Në gjykimin tim, nëse një individ është i papajtueshëm apo është në kushte pazgjithshmërie për të ushtruar një funksion kushtetues, ndërkohë që ka ushtruar për 5 vite i pashqetësuar të funksion, cënon rënd besimin e qytetarëve tek puna
dhe rezultatet e punës së Këshillit të Lartë të Prokurisë. Me erët, Komisioni Posaçëm i Apelimit ka marrë vendimin për largimin e Alfred Ballës për 15 vite nga sistemi i drejtësisë. Doriqet e kryetare komanduare bashkisi i Marës, Blerina Bala, njoftoi largimin nga detyra me argumentin për arsye personale që kërkojnë kohën dhe vëmendjen e saj të plot. Bala ishte zgjedhur për të qëndruar në detyrë deri në mbajtjen e zgjedhjeve të reja vendore pasi dy kryetarët, Jorgo Goro dhe Fredi Beleri, përfunduan në burg. Këshilli bashkiak i Marës do të mbledhet sërish për të votuar dhe komanduar një tjetër kryetar. Mbledhja pritet të zhvillohet të premten për zgjedhjen e një prej dy kryetarëve, Pervin Gjikuria dhe Arçile Bollano. Pezullojnë për 3 ditë rreth 200 seanca gjyqësore në qytetin e Korçës. Vendimi është marrë nga trupa e avokatëve në shenjë solidarizimi me rastin e avokatit Sokol Mëngjesi. Në një prononcim për mediat, kreu i dhomës së avokatisë së Korçës, Nevzat Tarellari, deklaron se bojkoti lidhet me të gjithë problematikën që as avokati në jetë reale. Arsyet e kësaj vendimmarrje kanë të bëjnë me solidarizimin total të dhomës kombëtare të avokatisë në raport me rastin e kolegut ton Sokol Mëngjesi, të cilit gjej rastin në edhe para medias për t'i uruar shërim të shpejt pasi kam dhe njofit personale, por edhe në emër të dhomës avokatëve të Korçës. Ndër kërkesat e avokatëve ndërtohesh dhe statusi i tyre, që do të thotë një status ligjor, pra një mbrojtje veçantë me ligj për avokatin. Vendimmarrja e Këshillit Drejtues të dhomës së avokatërisë për këtë bojkot, duke shfrytzuar pozitivisht, po themi, dhe rastin në fjalë, lidhet me gjithë problematikën që has në jetën reale. Avokatia, sidomos në periudhën e zbatimit të reformës re drejtësisë dhe të hartës së re gjyqësore, problematik e cila përveç shtimit të situatës së rënduar për gjithë popullatin që ka procese gjyqësore, ka sjell shtim të rënduar edhe të veprimtarisë avokatëve. Pas vendimit të Këshillit Përgjithshëm të Dhomës së Avokatisë, Gjykata e Krimit të Organizuar dhe Korrupsionit dhe Gjykata e Tiranës ka shtyrë seancat e përcaktuara për sot duke u bashkuar bojkotit. Në mbledhjen e së martës së këtij këshilli u vendos bojkot për seancat gjyqësore për datat 5, 6 dhe 7 qershor, duke përjashtuar seancat për masat e sigurisë. Në Gjykatën e Posaçme Antikorrupsion këtë mërkurë, 14 seanca ishin përcaktuar për të zhvilluar, ku pritet shtyrja e tyre për një tjetër datë. Në apelin e posaçëm me 7 seanca, në dy prej të cilave shqyrtohen kërkesat të pandehurve për ndryshim apo revokim të masës së sigurisë. Ndërkohë në Gjykatën e Tiranës janë 23 të tilla përfshirë seancat për masa sigurie dhe të tjerat që janë në gjykim. Bota. Slovenia i shtohet listës së vendeve europiane që kanë njohur shtetin e Palestinës. Parlamenti votoi të martën për të përkrahur këtë vendim si Spanja, Irlanda dhe Norvegjia. Izraeli e pati dënuar ash për vendimin e këtyre tri shteteve. Qeveria e Slovenisë miratoi një javë më parë mocionin për njohjen e shtetit palestinez. Pro ti votuan 52 deputet dhe asnjë kundër në parlamentin me 90 deputet. Pjesa tjetër e tyre nuk kanë qenë të pranishëm në sallë. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.